Mendoj se konferenca e sotme dhe disa veprime janë vetëm me mbush kohën. Për shkak se tash ka disa ditë që jemi në një pat pozicion në veri, pra ku barikadusht e banda kriminale, pra edhe të armatosëra, si pas informatave, edhe të vetë e ministrit e ministrisë, kanë blokuar rrugët edhe kanë blokuar qarkullimin e lirë, devizin e lirë. Kjo konferencë e disa veprime janë kryesisht me mbush kohë. Mirë po mendoj që koha nuk i shëron vetë çështjet e sigurisë, çështjet e sigurisë e trajtohen nga Gjeneza. Pse kemi ardhe këtu? Duke u kthy pra në piknisje, piknisje e këtë se situatë është refuzimi i kurtit me marë sugjerimin Amerikanë. Për tabelat në veri, veprimet e njanshme, një lojt e kam qujtë taktike, guerile, e kutit edhe e cveshtes, pra një lojt e loje e tyre mashtruse, edhe ndaj alatve të sigurisë, pra une i kam qujtë kutin mashtrus, vërtet ajo sjellë si mashtrus në plot temat në brendshme, pra a i këte lojen mashtruse, mendoj se mundet me apliku edhe në qështjet sigurisë në veri. Ka bo një gabim vërtet të madhë, edhe vërtet të pafalshëm. Rezultati, krejtë kësa i loje të ti mashtruse, me qështit e sigurisë, me alatet e sigurisë, rezultati që këfori, pat mirë kuptim për me shku derin kufi, me pranu formalisht kresin zhurtare, servis, pra kërkesin e tyre, e gjoja fërkëthim të trupave shërbe, ose të nimi trupave në Kosovë. Nuk një gjoja për këtim, s'ko shansë me ndodha, jo? Unë besoj që, jo, nuk ndodhë, se Amerikanët e dhenë e qëndrimin e vetë, dhe dihet kër fletë Amerika, ka folë bota. Mirë pa, kurti edhe qveshtat duhet të kuptojnë, që nuk mund me mbush kohën. Pa nëse dojnë me dalë nga kjo situatë e pakanshme për Kosovën, e pat pozicionit, që është një pozicion pat në shata, që nuk qa e dinë që është pat pozicion, nëse provohet me veprime të caktume, me kryu e përshin të rënë, e shme rëzik, me ndaj edhe shërpë të edin që nuk u dzojnë me dërmarë veprime të kryimit të përshis të ri nga gjendje e tashme, por këthimi është kryimit të Amerikanë. Unë beshoj që kurti dohet ta me urgjensë, pra të kthehet të Amerikanë, edhe të kërkon një plan tre piksh, tre piksh, një plan tre piksh. Pika e parë, hekja barikadav, të negocion me Amerikantë, qëka do të nevo kurti dhe qeveria Kosovës me uhek barikadet. Pra jo me Serbin, jo me kriminellët në veri, por me Amerikantë. Të negocion pike ndë si të krejet normaliteti i plot në veri, përfshi edhe plasimin e vendeve të punës brasta, edhe të kërkon pike në tre, qëka të bënë kjo me Amerikantë më artë e mërveshja finale. Sa ma gjatë që i vazhdanë, me mbetë në këtë izolimin e vetë, por rritet në dëshkimi ndaj ti, por rritet në dëshkimi edhe ndaj Kosovës. Pra, aja që dikur ka qenë doktrina jonë, që ne jemi të përzirë të Amerikës, me Amerikën kemë fitu luftën, fitu në pacën, tani duhet të fitojmë edhe njohen nga Serbia, mi po për fatë keqë kurti është nda nga alati kryesor, nga lojtari mëj mire e kifës, onë kapiteni në të rastë, është nda e në kohën ma kritike. Këtë duhet këthejet, pra duhet këthejet të Amerika tja kërkon, pra një plan, tre piksh, me kërkesat qata, si me dalë nga kjo gjendje. Tri herë thatë është qështje sigurisë veriu, a i bie kjo që duhet prej organeve të sigurisë kërkohet zgjidhje, apo është qështje politike edhe duhet me ata njerëzë politikisht më marrë vesh. Kur e thëmë, këto e kom parasysh një deklarat të përfaqësuesit pikrisht Amerikan, Escobar, i cili